Dhe pas kësaj interviste ekskluzive të General Major Oskan Ullutash, komandantit të KFOR-it, për shumë tema që lidhen me sigurinë në Republikën e Kosovës, e të cilat domosdoshmërisht e prekin edhe misionin e NATO-s në Kosovë KFOR-in, kthehemi në studio dhe vazhdojmë flasim për një temë tjetër e cila ka qenë aktive në Republikën e Kosovës që nga 15 korriku tashmë në ditën kur gjyqtarët dhe prokurorët serb, por po ashtu edhe stafi përcjellës zyrtar të gjykatës themelore në Mitrovic, i tërhoqën dorëheqjet e tyre të cilat i kishin deponuar pranë Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial të Kosovës respektivisht më 7 nëntor të vitit 2022, krejt kjo për arsye politike natyrisht që lidheshin atëherë me targat e automjeteve dhe po ashtu dorëheqjen dhe shkarkimin e ish-drejtorit të policisë Nenad Gjurić. Mirë po edhe gjyqtarët edhe prokurorët serb ja mësyn sërish vendeve të tyre të punës pas afër 4 viteve, gjë e cila u menjanua si mundësi të paktën nga Këshilli Prokurorial i Kosovës, i cili në mbledhjen që ka mbajtur në krye të kësaj jave, pra qysh të hënën, i ka pranuar dorëheqjet e tyre zyrtarisht të cilat i kishte mbajtur në sirtar që nga 7 nëntori i 2022-s dhe ushtruesja e detyrës së presidentes së Republikës së Kosovës Albulena Haxhiu nuk humbi kohë dhe pranoi me dekret dorëheqjet e tyre në të njëjtën ditë, pra qysh të hënën e 20 korrikut, çka shkaktoi më pas edhe një valë deklarimesh prej shërbimit të jashtëm të Bashkimit Evropian me një të necërmën që e pritën jo fort mirë këtë vendim të Këshillit Prokurorial të Kosovës dhe po ashtu ushtrueses së detyrës së presidentes, duke thirrur në mundësinë që Kosova duhet t'u jap gjyqtarëve dhe prokurorëve, por edhe zyrtarëve tjerë të gjykatës dhe prokurorisë mundësinë që të riintegrohen në sistemin e drejtësisë në Republikën e Kosovës. Ka pasur pastaj reagime po ashtu edhe nga ambasada e Britanisë në Kosovë. Sërish zyra e BE-s ka bërë thirrje që të gjitha palëve që të përmbahen nga deklarimet dhe nga ndërhyrjet politike dhe krejt kjo nuk u finalizua në fund të kësaj jave me një vendim të njëjtë edhe nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, pavarësisht se kishte pikë të rendit të ditës edhe pranimin apo jo të dorëheqjeve të gjyqtarëve serb, sa ishin gjithsej 25, 21 nga gjykata themelore dhe po ashtu 4 tjerë nga divizioni i apelit dhe rreth 22-23 zyrtarë tjerë që po ashtu kishin dhënë dorëheqje nga nëntori i gati para 4 viteve për shkak që nuk pati kvorum në mbledhjen e KGK-s. Reagimet të tjera u erdhën në fakt në Kosovë edhe fizikisht përmes të dërguarit të Bashkimit Evropian Peter Sorensen, i cili zbarkoi vetë në zyrën e kryeministrit të Republikës së Kosovës në detyrë Albin Kurti mbrëmjen e djeshme dhe ku është diskutuar pikërisht kjo temë. Sorensen akoma nuk e ka një reagim zyrtar në asnjërin prej platformave të Bashkimit Evropian lidhur me takimin e djeshëm me Kurtin, por zyra e kryeministrit të Kosovës ka lëshuar një kumtesë ku thuhet ndër të tjera që Kurti është i vendosur se gjyqtarët dhe prokurorët serb duhet të jenë pjesë e sistemit të drejtësisë, por padyshim se jo ata që kanë qenë pjesë dhe që kanë dhënë dorëheqje për shkak që në Kosovë, në sistemin e drejtësisë vlen edhe etika përveç se zbatimi i ligjit. Ka edhe detaje të tjera të cilat nuk janë bërë të ditura në kumtesën zyrtare, mirë po sipas kryeministrit të Republikës së Kosovës, rruga përpara është ajo që e përcaktojnë kushtetuta dhe ligjet e Kosovës, e cila në rastin e sistemit gjyqësor nënkupton ruajtjen e shumë etnisë, por njëkohësisht edhe garantimin e pavarësisë dhe cilësisë së drejtësisë. Natyrisht se për këtë vizitë dhe për gjitha elemente tjera përcjellëse dhe deklarimet e reagimet e gjithë kësaj jave do t'i diskutojmë bashkë në vazhdim. Na bashkohet virtualisht Adrian Zeqiri, drejtor i Qendrës Evropiane për çështjet e minoriteteve, që e falenderoj shumë që është bashkë me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje dhe juve. Zoti Zeqiri, po nisim me njëherë me këtë vizitën e paparalajmëruar të përfaqësuesit për dialog në fakt të Bashkimit Evropian Sorensen, i cili zbarkoi dje në kryeministri dhe ku shihet që përveç dialogut Kosovë-Serbi, temë kryesore ka qenë pikërisht pranimi i tërheqjes së dorëheqjeve të gjyqtarëve serb, sepse prokurorëve u janë pranuar tashmë. Si e pat ju këtë vizitë të papritur? Po, aja përfshirja e komunitetit sërb në institucionet e Republikës së Kosovës është para së gjithash interes shtetëror i Republikës së Kosovës, sepse me anë të përfshirjes së tyre tregohet që Republika e Kosovës është duke i përmbush standardet demokratike për përfaqësim të gjitha komuniteteve pakis në Republikën e Kosovës.
Gjithsesi ka qenë një arsye pse këto ndërheqje të cilat janë depunuar në vitin 2022 për çështje politike nuk janë procesuar deri më tash. Ka qenë interes i Republikës Kosovës që këta, do të thotë, gjykatës të prokuror dhe staf administrativ të mbahen në kuadër të ombrellës institucionale të Republikës së Kosovës. Si duket, kjo situatë ka ndryshuar me ndryshimet e fundit që e kemi parë në Këshillin Prokurorial, me ndryshimin e udhëheqësit të tij dhe të prokurorit shtetëror, mandej edhe tek pozita e presidentit të shtetit. Dhe kjo çështje është proceduar më një herë dhe se do të thotë posa ka shku në zyrën e presidentit, ky vendim është dekretuar prej zyrës së presidentit, prej ushtruesës së detyrës së presidentit. Dhe mendoj se këtu tani më jemi në një situatë fait accompli ku tani më është marrë vendimi. Unë nuk besoj që do të ketë mbrapa ktheu prej dekretit presidencial. Kështu që ajo që ka ndodhur është që tash Kosova gjendet në një situatë ku Bashkimi Evropian, aleatët tanë duke përfshirë edhe Mbretërinë e Bashkuar, kërkojnë që të gjendet një zgjidhje dhe se të rikthehet ky vendim. Por nuk besoj që ky vendim do të rikthehet. Pra, thatë zoti Zeqiri që ka qenë interes shtetëror i Kosovës deri tash në këto gati 4 vjet që nuk i ka pranuar këto ndërheqje të gjyqtarëve dhe prokurorëve serb që kanë ndryshuar me ndryshimin e pozitave. Pse do duhej që të ndryshonte kryesuesi i Këshillit Prokurorial apo edhe vetë dikush që është në presidencën e Kosovës, në këtë rast një presidente e re ndonse në detyrë, që të ndryshonte edhe interesi i Kosovës, dhe cili ka qenë në fakt ky interes që të mos pranoheshin këto ndërheqje? A nuk është standardi dyfesht ky? Unë nuk besoj që situata ka ndryshuar, është prapë interes i shtetëror i Kosovës që gjykatësit e komunitetit serb dhe të gjitha komuniteteve tjera të mbesin aty. Ne e dimë se si Kosova është e kushtëzuar për përmbushje të standardeve dhe të obligimeve kushtetuese, sepse tek e fundit këto janë obligime kushtetuese të vetë Kosovës, të cilat i ka marrë vetë në kushtetutën e saj. Kështu që do thotë nuk ka ndryshuar situata, ka ndryshuar qasja politike. Ne e dimë zoti Kurti edhe atëherë kur i shpërbëri komunat veriore, do thotë ai kërkon një lloj të ndëshkimit të komunitetit serb për atë që ai e quajnë si avantura politike, që marrin pjesë, nuk marrin pjesë, japin ndërheqje, po ndërheqja nuk pranohet, e kështu me radhë. Këto janë të gjitha të vërteta. Unë besoj që ka një politikan në Kosovë që e arsyeton veprimet e komunitetit serb apo të udhëheqjes politike serbe në Kosovë. Po ne duhet të shohim përtej kësaj, ne duhet të shohim interesin e Kosovës. Dhe interesi i Kosovës është gjithsesi që të ketë komuniteti serb të ketë kyçje në institucionet e Republikës së Kosovës, sepse në këtë mënyrë forcohet shtetësia dhe forcohet kredibiliteti i shtetësisë së Kosovës. Meqense nuk ka pasur një reagim pozitiv, të paktën pas deklarimit zyrtar nga shërbimi jashtëm i Bashkimit Evropian me një të martën e 21 korrikut, sepse Këshilli Gjyqësor i Kosovës e thirrri mbledhjen me një pikë trendit të ditës në mesin e të tjerave edhe ndërheqjet e gjyqtarëve serb. Çka do të ketë, a do të ketë në fakt ndikim dhe si do të ndikojë, çfarë roli do të luajë vizita e Sorensen mbrëm në Prishtinë për këtë temë? Pra, a shihni mundësi që KGK-ja të veprojë ndryshe prej KPK-s në këtë aspekt dhe të mos i pranojë këto ndërheqje? Unë dyshoj shumë. Unë mendoj se me vetë faktin që është dekretuar prej presidentes, ushtruesës së detyrës së presidentes, nuk do të ketë në mbrapa kthehu, edhe do të vazhdohet tutje. Kjo vetëm se do t'i tensionoj edhe më tutje raportet e Kosovës me Bashkimin Evropian. A do t'jetë kjo si bazë për
prurjen dhe prezentimin e masave do të ndëshkuese për Kosovën, mbetet të shihet, mirë po gjithsesi se është një pengesë në dialogun e Kosovës me Bashkimin Evropian. Do thotë edhe njerë aja do thotë a e kanë meritu këta gjykat dhe prokuror sërb këta gjithsesi se e kanë meritu. Po a është interesi i Kosovës që kjo të bëhet? Unë mendoj se nuk është interesi i Kosovës. Kosova duhet të shikoj përtej asaj inateve të ngushta dhe ta shoh interesi nacional, sepse interesi nacional është mbi të gjitha. Dhe interesi nacional gjithsesi se është që të ketë përfshirje të komunitetit serb, sepse është një ndër kërkesat kyçe të Bashkimit Evropian dhe gjithashtu është kërkesë kushtetuese brendshme e Republikës Kosovës, kështu që me vetë faktën që ka reagu edhe shërbimi i jashtëm i Bashkimit Evropian, ardhja e zotit Sørensen, ka reagu edhe ambasada e Mbretërisë Bashkuar, një ndër ambasadat që është një ndër përkrasit të pa rezervë të pavarësisë Kosovës dhe shtetësisë Kosovës. Kjo tregon që nuk është bë veprim i mirë. Mirë po, kjo gjithsesi se nuk është hera e parë që veprimet të tilla mirën prej qeverisë Kosovës. Dhe çka përveç gjithë këtyre ndryshimeve politike mbase të fundit krejt, të ditëve të fundit lidhur me këtë temë, çka ka ndryshe, zoti Zeqirova, se cili është këndvështrimi juaj, si ka ndryshuar situata prej 7 nëntorit të vitit 2022 deri më 15 korrekt të vitit 2026, në ditën kur gjyqtarët edhe prokurorët serb apo ish prokurorët serb në sistemin e drejtësisë në Kosovë vendosën që të tërheqin këto dorëheqje. Pra, çka i shtyri, cila situatë i shtyri që ta ndërmarrin këtë veprim, pavarësisht se ka pasur lutje qysh në vitin 2022 që ata të ktheheshin dhe të reintegroheshin në sistemin e drejtësisë? Mendoj se ata e kanë parë rrezikun me ndryshimet që kanë ndodhur në Këshillin Prokurorial të Kosovës, me emrimet të cilat janë bërë atje. E kanë parë ndryshimin gjithashtu edhe në zyrën e presidentës Kosovës. Dhe mandej e kanë parë rrezikun edhe për këtë arsye kanë reagu në tërheqjen do të tërheqjeve të tyre. Kjo gjithsesi nuk është loje e ndershme prej anës së këtyre gjykatësve, mirë po edhe një herë është çështja e interesit nacional. Unë mendoj se këtu kemi bëj gjithashtu tregon për një fakt, ndoshta jo fakt i dëshmueshëm kështu lehtësisht, mirë po në mënyrë rrethanore shihet që ka pas një koordinim mes kryesuesit të Këshillit Prokurorial dhe qeverisë Kosovës të zyrës së presidentës, që kjo çështje të procedohet me hapa shumë shpejt, dhe se jemi këtu ku jemi, do thotë a duhet që Këshilli Prokurorial të jetë në ndikim të qeverisë Kosovës apo të kryeministrit, është pyetje në veti, po gjithsesi se unë mendoj se këto kanë qenë ato arsyet pse është reagu kaq shpejt, në të njëjtën kohë është kundërreagu gjithashtu prej këtyre gjykatësve dhe prokurorëve të komunitetit serb. Thatë edhe ju vetë që nuk ka më kthim mbrapa, kur ju pyeta nëse pritni që KGK-ja ta marrë vendimin ndryshëm prej KPK-s sa i përket pranimit apo jo të këtyre dorëheqjeve, mirë po kur jemi tek siguria kombëtare dhe siguria shtetërore që e përmendet edhe ju disa herë gjatë kësaj bisede, Këshilli Prokurorial i Kosovës ka paralajmëruar se do të hapë konkurse të reja për të integruar dhe për të futur në sistem prokuror nga komuniteti serb në Kosovë, çka do të kenë mundësi edhe prokurorët, ish prokurorët në fakt, ata që janë dorëhequr të aplikojnë dhe të bëjnë pjesë e sistemit të drejtësisë në Kosovë.
Kur jemi te siguria kombëtare, pra, a do t'jetë e vështirë apo do t'jetë një kompromis i radhës që do t'a bëjnë këtë rast të Republika e Kosovës ose Këshilli Prokurorial, që t'paktën të ofrojë mundësi që t'i reintegrojë prokurorët e njëjtë që deri tash kanë qenë të lidhur politikisht, gjithnjë me veprimet publike që i kemi parë deri tash, ka nuk lejohet në sistemin e drejtësisë. Sigurisht se nuk lejohet, dhe kjo edhe njëre, nuk është kjo, aja që ka për thamë nuk është asesi mbrojtje e këtyre prokurorëve, sepse këta kanë tregu që janë të ndikushëm politikisht, mirë po aja që ka për përsëris është interesi kombëtar i Kosovës dhe përmbushja e standardeve të Kosovës për sa i përket integrimit. Ne dim se si është bërë ky integrim me shumë mund, gjithmonë me marrëveshje politike, me përzierje të Beogradit, të Bashkimit Evropian. Hapja e konkursit gjithsesi është hap për të përshëndetur, mirë po edhe njëherë çfarë do të jetë reagimi i Bashkimit Evropian, sepse tek e fundit na intereson raporti jonë me Bashkimin Evropian. Nëse prap do të mirëshin gjykatësit e njëjtë ose prokurorët e njëjtë serb nëpërmes një konkursi publik, kjo është veç një, do të thotë, fiskulturë administrative, nuk është ndonjë ndryshim kështu i situatës ekzistuese. Në fund të fundit, ato kërkesa kushtetuese është gjithsesi që të ketë përfaqësim të komunitetit sërb edhe në gjykatën e Qarkut në Mitrovica të Veriut. Kështu që është mbetet për të parë se si. Unë mendoj se aja ma shumë se sa do të thotë manovrat administrative dhe procedurale të cilat janë duke u ndërmarrë, aja do thotë kujdesi më i madh duhet jetë raporti jonë me Bashkimin Evropian, raporti jonë me aleatët tonë, përderisa ata janë mbetën të kënaqur me veprimet e Kosovës, atëherë edhe ne jemi në rregull, por nëse kemi kritika apo masa ndëshkuese prej Bashkimit Evropian, atëherë ne jemi duke humbë, do thotë për shkak të këtyre procedurave dhe manovrave procedurale të cilat jemi duke i bërë. Qartë, faleminderit shumë, zoti Zeqiri, për kohën dhe për inkuadrimin tuaj që ta bëjmë bashkë këtë bisedë. Rreth kësaj teme që sigurisht do të ketë edhe zhvillime gjatë javës që po hymë. Faleminderit për ftesë. Dhe teksa presim natyrisht edhe vendimin e radhës që do të marrë Këshilli Gjyqësor i Kosovës, ndërkohë që Bashkimi Evropian ka ndezur motorët për këtë temë, duke sjellë edhe të dërguarin e posaçëm për dialogun në Prishtinë për ta diskutuar dhe nëse do të ketë mundësi që të ketë një vendim